Sezoni i ri ka nisur me plot rrisi, ku një nga më të mëdhat është rikthimi i emisionit investigativ Fix Fare, nën moderimin e dy figurave shumë të dashura për publikun shqiptar, Julian Deda dhe Xhemi Sheu. Pasi lajmi u bë publik, gjatë një interviste në emisionin Wake Up mëngjesin e së hënës, dysh janë dhau emocionet dhe pritshmëritë për këtë eksperiencë të re. Xhemi Sheu ndërkohë zbuloi se nuk do të jetë më pjesë e moderimit të spektaklit të humorit Portokalli, një lajm që e bëri atë të përlotej dhe të shprehej se do të ndjejë shumë mungesën e kolegëve të saj. Megjithatë, ajo la të hapur mundësinë për të marrë pjesë në ndonjë rol të veçantë së bashku me Julian Dedën. Portokallia është dashuria ime e vjetër, mund të jem ndonjëherë në ndonjë rol bashkë me Julin, u shpreh Sheu duke i uruar sukses moderatore së re të Portokallist, Nevina Shtylla, e cila do të vazhdojë të drejtojë spektaklin së bashku me Salsano Rapi. E pyetur se çfarë do të mungojë nga Portokallia, Xhemi Sheu me lot në sy dhe e mallëngjyer u përgjigj: "Do më mungojnë të gjithë kolegët. Janë shumë të mirë dhe do më mungojnë shumë. Është një staf që e dua shumë. Ju uroj shumë suksese Nevinës. E di që do shkëlqejnë. Do jenë shumë mirë."